Mirë gjithë dhe përshëndetje të gjithëve, jemi në një fillim muaj, në një stin e cila nis sot në një mars, hoqëm dimrin, si pas ortodoksve sot e festojnë në arjen e pranverës, dhe vim në një stin të re, në një stin e cila sjell jetën, heq të keqen, heq të ftohtin dhe sjell lulet, sjell pranverën, sjell gjithçka tjetër. Edhe unë shpresoj që ta keni nisur me këmbë të mbarë, ta keni nisur ashtu sikur duhet dhe patjetër duke ndjekur ditën e re. Por sot nuk është vetëm data 1 mars e cila sjell pranverën. Sot është po ashtu dita e komplimenteve. Është dita ku sot njerëzit, sipas studimeve dhe shpikësit vetë të ditës, duhet të bëjnë të paktën 3 komplimente gjatë ditës së sotme. Dhe ne ato i kemi dëgjuar me shumicë. Për shembull, e fillojmë. Si ishte ajo dje? Shala, floku, të ëngësha flokun, të ëngësha zemrën. Janë komplimente këto? A? Që shi bësë kështë një gjë? Të ëngësha bluzën, të ëngësha mikrofonin, qa? Ha, qa? Apo si janë komplimente? Hello. Ua! It's me. Je shumë e shishme, së është kompliment? I'll be waiting, na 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 na. Kënga nuk e ti. Mirë më gjesë. Është një mars. Mirë më gjesë në këtë një mars, të dashur shqiptarë, mirë se erdhët në puntatën e radhës në ditë e re. Komplimentet atë të janë të papara. Dita komplimenteve sot? Sot është muaj mars. Është muaj ku unë dhe Besi lidhemi si prej 13 vitesh. Prit, pra, s'është dita e di. S'është dita sot. Ne kemi me 20 mars, as ti nuk e di e më zbëko si kur e mbaje më nëzë, unë të kam thënë. Unë e di shumë mirë. O ma shtruaj, ndoj komentar. Mirë se erdhët një muaj të mbarë të gjithë shqiptarve, të lutem bëj një nderë vetes tënde në rrjetet sociale, mos posto hello Mars, pa. Hello Mars, be good with me. Pa, pa. Ose hello Mars, të lutem, mi kurseni këto dhe të lutem mi kurseni dhe në dërgimin e tyre. Mbi gjitha, se këto dhe mesajet shablon në fund, për shembull, e të, këshu, ke parasysh, nuk i dua. Mos i këte përgjigje, s'ka problem, kaq. Normal, ti më ndonë. Mundimin, merja parasysh. Jo, nuk jam marrë fare mundimin. Që aji e ka bërë për gjithë. Unë e marrë mundimi, po ka dhe ca që tekstin e bërë njësoj dhe hiqin emrin dhe shkojnë për shumë Diana, Besi, dhe duke cikur personale, po në fakti, ja. Mirë, mirë se erdhe të dashumiq, vërtet një muaj të mbarë për gjithë shqiptarët, shpresojmë të na vijë sa më shpejt pranvera, në datën 14 mars, në fakt është dhe dita e verës. E festojnë pra ne. Le temi që kjo festa pagane. Ortodoksët e kanë sot. Ditën e pranverës. Zogu e feston sot, po. O, Zogu është i pagzuar, po, dhe emrin e ti e ka... Po, Pavlo. Pavlo. Pavlos, apo Pavlo. Me së, apo me së i shkon më shumë. Duket më e shishme. Unë e di që e ka... Pavlo e ka e? Po, pra, po, me së duket më e shishme. Pra, dhe në këtë muaj uroj vërtet që në ratë të parë të kemi shëndetit. Po, po. Në rrath të dy trut në vënd, dhe në rrath të tret një portofol të sigur të mbushu plot që të bënd ty të ndihesh një king dhe një queen në qdo moment. Aji portofoli, ku mbushet, me njët një sensacion që më përshkot të gjithë të matën. Dihesh i plotësuar. Oh, sa i dua leka, të shkëm të zogu. E, le di zogu. Gëzuar një mars i lot drita syve! Please march, be God, be good with me! Be God, pa. Ato, ato. Lutemo mars, tregohu i mirë me mua. Përshëndetje të gjithve të dashëmiq, sot jemi direkt nga 15 kaqin nga qëndra, këtu ndodhemi. Një ditë si sot i do kështë bërë një vit e 3 muaj. Në faktë që është e vërtë. Si? Një ditë si sot do kështë bërë një vit e 3 muaj. Një vit e 3 muaj? Pa. Për qëfar, si se me mes, po ftilojmë se kam shumë flukës realisht. Po pa, ashtë flukës ke, atë mua beti që përqaj shtë djetë. Ah, E shkuar e harruar, e shkuar e harruar, më qoft, dita që kam njoft. Se nuk dohet ti sot, zogu, t'vinde një mesaj dashurie? Si? Nuk dohet t'vinde një mesaj dashurie në këto momente?
Unë fa kam shumë nevoj për dashuri, që është e vërdu shumë për këdhelje. Kam shumë nevoj... Ka e di që ka tjetër një marë si zoga? Pa. Ka ditë lindje një princesh që bën 1 vjeqë, si që është Diora, që gjithë ora njuzi në fakt e do shumë. Edhe 100 të dashur. Edhe ajo është me fatë që... është me fatë që ka lindur në... në ajo, akoma nuk e di sa njerëz e duan, ishte ideja. Kështu që Diora edhe 100 zemër në ditëlindjen tënde të parë. Pra do të shkojmë pak me happy birthday, Jurgeni, bëje pak ose rindi, kush është aty pak rëndësika, bëni pak gati këngën happy birthday, ju lutem, ai versioni turk arab. Ne do të bëjmë gati një këngë tjetër, se Diorën e uruam thjesht, okay. Për arsye modestie. It's okay. Okay. Ndërsa aty do të bëjmë gati një këngë. Duhet ta djegësh Tiranën. Pa tjetër, unë do t'ja vë flakën 15 katë që të do. E ti, dëgjo, të themi ma je mend që do ndodhi sonde. Të them sot. Ma je mend, me fjallë burri, prije me pas besi. Me emisiona po ndarë këtë fjallën. Ma me fjallë gruajet lutem, se burrat okay. Kam vdek. Okej. Okay. Dëgjo, pra, kare. Edhe një herë duke ju përshëndetur të gjithë ju rënë muaj të bashkë. Po prikë mërë se do të thoja diçka shumë të bukur. Ha, se ta mora nga goja ti e di si jam unë, jam shtataniko zemre. Para jam pak shtatanik, edhe i qik të etanik rushim. O, dritë e vogël, ti prematuri imi vogël. Bravo, ne prematurët këshu jemi zemë. E di zemë. Edhe ne barat jashmitre këshu jemi, kalajmë. E kupta, po sot jere vjeve shumë bukur një. O, falemdej, pra, Lenci, ju lutem, kape pak veshjen ti me ta shokit dhe janë dhe gjithë. Në detaj, tua veshjen e zogut në detaj, të lutem, se bleve gjinset. Ka veshur një spektakl i vërtet, nuk shkon ai gjinsi lartë ma të gjinsi poshtë. Gjinsi që ke lartë me bluzën e kuqe më pëlqej ka shumë. Bukur, a? Po. Në fakt, unë kujdesem shumë për veten, Dajan, që nga dieta ime e përhershme mos abuzimi kur... Zoga, sa i dua meshkujt që din të vishen bukur janë shumë pak në Tiranë. Po, ne metroseksualet këshu jemi në fakt, që është e vërteta. Kanë qënë të mitë. Ne metroseksualet këshu jemi zemër. Po, normal, normal. Pra, për pas qaruar të gjithë qfarë, sepse mund tjetë një nën e moshuar dhe habit të qështot një metroseksual, është mashkulli kuruar, është mashkulli ditëve të sotme, janë frekuentues të regu të qëndrave se t'ike, sepse gjithë një moshuar, me rotullimit tim. Aha. A? Kje mëndit e kamera. O, zdojnë, sot është dita komplimenteve, dhe doja të bëja një kompliment. O, falë, o, ma në vesi të lutë. Jo, duat ka bëjt e zogu një, se ngeri të përdojnë një e shishme, i e shumë e shishme. Po, pritëmë se kam një surprizë për ju të dy. E shtuar dhe në ekranet të tjera, edhe në një televizion tjetër, të gjithë ndiqni ditë e re në mëngjes. Të gjithë pa përjashtim. Kështu që më lejoni t'ju falenderoj ju të dyve, që ishit pjesë e rrugëtimit tim, edhe e di pse ju kam të veçantë, se nuk është puna vetëm se ne bëjmë një emision, po ne jemi të dashur me njëri tjetrin, ne të tre edhe jashtë emisionit. Është e vërtetë. Që nuk kemi furça. Ne jemi një treshe shumë e fortë. Si të ka tre qereku i televizioneve shqiptare që bëjnë sikur shkojnë mirë, ndërsa prapa krave e theren. Theren, është e vërtetë. Që ju dua fort të dyve, faleminderit që më fat po që në fillim. Kompliment ishte kjo, mos e shkoj kompliment. Po, kompliment. Hajde të përqafoj motra. Ku do të puth? Jo, ku do të puthesh? Ja pra kështu. Ku do të puth? A zon ku ta puth, zon? Ashtu si ti. Puthe fort, shtrëngoje fort në ball, dhuroni sa më shumë. Sa ka filluar ky besi? Ore unë kam pasur si vllazi shok, po do ti u zgjua një vllaj tha. E di. Randa turime. E di, më dëgjoni ti këtë. Motra, motra. Hajde, më trego tani. Zemra në marë, pëllaj, lume. O, Zogu. Pra, duke juruar një muaj të bartë të gjithve. Vazhdo, vla. Zogu, kush ka qenë ti mund të shkosh? Mos mërë se kam shkuar 58 kile, jam shëndoshë. O, bosa që i ka shëndoshë. Dajana, është një ko shumë e bukur këtu për jashtë. Zemër me djelë, në fakt, është vërtet shumë shumë. Po. Si kape pak plan bulim, ta shofi Dajana situatën në këto momente kam shuruar. E një Tironën që një mështë me rakit. E para të qytetarve zemër prej disa orë është tashmë, ku shkojmë për punë, për shkollë, fëmijët, për qërë dhe kopës, gjitha këto gjëra me radhë. Në fakt, duket qetë, sepse është ende herët, por të parët që nisin ditën, në fakt, janë fshisa gjink dhe këto përnarët e mëngjizoreve, apo edhe bukpjek, si këto qënë që herët, që në 4 apo 5 të mëngjizit. Mirë, Zoga. Qaj këngë do t'i zime e vogël? Unë dua këngën, vetëm sonde mos ma prish.
Dhe në sonte. Beata, këngën e fundit të luan na vjollë, se sonte luj me mu, bolu botu, please, vetëm sonte mos ma prish dritë. Hajde, vendosim luan na vjollë. Po e mjuri, luan na vjollë, ca bibi. Po nëse nuk e ke interpretimin që unë ta pres në mes direkt, dhe fus diçka tjetër, ta dishtë? Si, qamaj? Qamaj? O zogu. Ha? Unë ta pres këngë direkt në mes dhe vendos diçka tjetër. Mos ma pret kokën si t'gjili ditit. Këngë. Kam hause, po ma këput kokën si t'gjili. Jo, more, jo. Dhe njoj me këmbi valutor për dinë e sotme, e cili mundësohet nga Yldon Exchange, dolari amerikan do të blihet me 109.8 lek dhe do të shitet me 110.7 lek. Euro do të blihet me 125.2 dhe do të shitet me 126 lek. Franka zviceriane do të blihet me 109.8 lek dhe do të shitet me 110.7 lek. Pound britanik do të blihet me 125.6 dhe do të shitet me 126.5 lek. Ndërsa dolari kanadez do të blihet me 83.2 dhe do të shitet me 84.2 lek dhe dolari australian do të blihet me 77.6 dhe do të shitet me 78.4 lek. Vlerat e këmbive valutore mundësohen si çdo ditë nga Yldon Exchange në ditën e re. Të gjithë jemi në kërkim të lumturisë. Doni të dini se kush është qyteti me popullsinë më të lumtur në botë? Do të shkojmë larg, do të shkojmë në Australi. Në një sondazh në këtë moment do të flasim për universitetin më të mirë në botë dhe ai mbetet të jetë Harvard. Mendoni se shumë ato mëdha parash në për filma janë të vërteta? Jo, as pak. Kështu kemi edhe një kompani e cila prodhon para false, para të cilat janë përdorur në filma si Netflix apo Wolf of Wall Street. Mirë, unë personalisht... Jam gati a prit... Se dim se sa hyllë një rritë e dritat. Të vjem të të shtisë. Po, keqë fare. Po normal, se jenë i qëndi gripi. Dyqo, zduhet më rrishë shumë afer. Ta shi ishte kush të bëri pulla veza o veza pullës edhe ti... Unë kam të tjera simptoma. Ha, ti e me bajame. Unë kam thjesht bajame dhe temperaturë. Po unë jam thjesht me grip, me këshu do me ftoje. Jo kam allin e grip, aha, një, në një, në një, në një, në një, në një, në Asë njëse ka marrë veshtë, gjithë si konsumimi e mishit të derret, në fakt, nuk është mirë në këtë periudhë nëse doni një këshill, sepse vjen pikërisht nga kjo. Gjithë si, ajo ka pak ditë që e ka publikuar këngën e saj, por për pare se të shkojmë të kjo, ne shiojmë gjdo mëngjes një kafe si lavaca. Një kafe të cilën ja këshillojmë të gjithve, ata që në ndikin në këto momente, ka një shije dhe një aromë të mrekulueshme lavaca, kështu që është vërtet një, nuk e di, njës një mëngjes ndryshe. Faleminderit lavaca që e pjesë e ditë e re, sigurisht ne do të shijojmë pas pak në Chime Hallet, 5.000 lek ora në 069-600-709, ku të gjithë rrufisin kafet, kush në shtëpi, kush në ndjek nga zyra, etjere, etjere. Një përshëndetje për Adelën nga Fieri, e cila më ka shkruar her pasere, të lutëm dhe janë duaj një përshëndetje, dhe unë e falendroj për zemërsisht advajz, e cila në ndjek, që është dhe vërteta, Fieri është qyteti i cili në ndjek më shumë, pa. Fieri është qyteti e ëndrave të mia, do doja shumë të kisha lindur në Patos, aty ku del nafta. Jo të vishë e bish fustanin me toka, hajde dhe moj fjera. Fira keja e kushta bleu e kushta. E nese ti thua do të kisha lindur Patos. Unë do doja të kisha lindur këtu ku kam lindur, do më thë këtu ku si që jam, por babi ta kisha biznesmen pusësh nafte. Do më thëmë babi ta kisha fjerak. Po, që të cika kjo, Patos larë. Por e vërtet, di gjota një, unë jam Tironce dhe i dua shumë Tironcit, por nuk e kam dash babën Tironc. Se Tironcit e lejnë gjithë më punën në sot me për nesë. Ti konë bimë nga Fieri, Vlandi, nga Tepelena, nga Tepelena. Se për shaka, ju përshëndes, për mua, veri ju, Shqipëri e mesme, nuk ka rëndësi fare. Kam një parim në jetë që i silem njerëzë si që më silem, dhe me mua je okej deri në fond. Ajo ka pak ditë që kanë gjerë këngën e saj. Duket në fakt si një ndryshim total nga treni Leila dhe Leilat në tavolinën e mërzis,
Megjithatë, unë nuk jam fan e Elvanës, por pranoj që ka nxjerrë një super këngë, siç është Tavolina e Mërzisë. Strofa e dytë është e papar për gjithë ata që e ndëgjojnë me vëmendje, edhe ne nuk na mbetet gjë tjetër, veçse ta publikojmë në këtë moment. Publicitet, pas pak këtu bëhet nami se zoku është 15 kaç. Bukur. Po, jemi tek mesazhet direkt. Edhe në fakt kanë ardhur mesazhet e para, duke falendëruar gjithë ata që na ndiqin dhe na shkruajnë çdo ditë, mundoni të na bëni të qeshim se në fazë gripi siç jemi, a kupton, ne kemi edhe ne shumë të nevojshme. Unë kam okay se ky grip e ka, po unë kam okay se kam bajame. Po bajame, disi ja të dopsoj një herë. Ja mënyra më e mirë se si mund të dopsohet njeriu. Një javë bajame. Po dopsohem, nuk më shkon mua dopët. Duke qenë me pipë. Mua më shkon kështu. Siç jam. Kështu që 069-670-709 shkruaj në këto momente. Lidhni me zogun, lidhni. Po pra prisë s'është akoma, s'ka së zhveshur akoma. Ku është ai? Ku shika atit me lëviz? O i lëviz shako kërë isha. Po se kishtë qikë punë dërësi për 14 dhe erdi. Leje ratë njërë njëtë në vetë. Leje, leje, se i prishe punë, le pa lek për gjithë. Nej, se duhet kuptoni të dashëmi që zogu sot është në teren. Ka një munges të letrave, kështu që letemi që horoskop e letras ka. Halle tuaja në thonjza do t'jenë pra një pyetje për zogun, le temi. Të premteve është tamam një pyetje për zogun që ju keni, për shumë si mund t'ja bëjun me këta hallin që ka me tjere tjere, sepse zogu është pa letra. Qëtë me djelin, si në bejun. Thuj me kë fletë, se ta kuptojnë dhe ata. Po, a i fletë me Skëndër Beun, që një herë një kohë ka qënë grua, po t'hapi marshivat dhe mund t'a gjemë. Zoga Ami! Hej, përshëndetje dhe njërë të gjithëve, në të lidhje të dytë për ditën e sot, me nga 15 kaqi, ky është destinacioni im për sot. Është lidhja e dytë dhe jo e fundit për ty. Pa tjetër, po. Jetë gjatë, jetë gjatë. Se do jesh edhe me të ftuarin në fund. Super, super. Të pëlqeu ideja. Shumë mirë. Po, që unë janë gjatë gjithë kohës. Ullu të ato tavolinat të pi kafe të ndjelë e prit deri në rëndjet. Mirë më nxesi, ojë, thot, o Dajana, si thua të silemi me budalin që bëjnë si ironik dhe lafazanët, unë bëjnë si kur si dëgjoj dhe vazhdoj, për me thënë të drejtën, më mërzisin shumë dhe më ngelet mëndja, së më pëlqen tipi im fare, jam virgjeresha, por jo ka që zgjuar sa kam shenjën, ju dua fort. Jo, fakti që ti mërzitesh, tregon që je tipi ndjeshëm, jo që nuk je zgjuar. Dhe Vigjerisha karakterizohet për një tip të ndjeshëm. Mos u mërzit, futi një mendje të lehtë dhe mos e nis muaj me uf buf, sepse si është ajo. Fillimi i mbar gjysma punës thot populli. Dhe si duhet ta nisim muajin neve në këtë muaj të ri? Niseni ditën me hare, me gaz, duke përqafuar njëri tjetrin, duke puthur buzë njëri tjetrin. Ja, shko puthi një kalitar në këtë moment. Fiseni një njëri tjetrin. Çat bëjmë? Kjo është vërtet një gjë shumë e bukur. Ore, mora vesh, po qatë thithim, se s'mora vesh. Njëri tjetrin pa thith janë i buzën fort, puthje të bukra. Jo, hajtë sa me kalurë, me përqafu. O, Dajan, hajtë këtu. Pra, këshu është një mënyrë shumë e bukur për ta nisur muajnë barë. Po, come on, baby! Dhe që se ti të pua ta nisi muajnë këshu, ti dojë puthje një kalimtarë? And wake up every morning, pa, and tell yourself, I can do this. Edhe pastaj? Mund të bëjmë... Po të pak të shtoj një tu, tell to yourself, pak të një tu bëj e zimë nga. A kam gatru tekstin e? Emi pak, s'ka gjë. Mos ma vejre, mos shabën të vejtë të zimë. Kjecja të mësoje? Kanë bëritu shqiptarët e Zvicrës dhe shqiptarët brënda, po s'ka gjë, sot ja kjernoj më shumë i e ti zoga se sa mesajët. Po, falem derit shumë nga zemra, për vlerësime tua, jeni vërtet shumë, thank you. E këmë të që të me maru fjallime dhe i fund. O zog, o njeri i veçantë shkruan pasartësit. Halle të popullit i qanë me lodhe dhe pse i ndave gjithë shiftet e reja, komshit nuk flasem me njëri tjetërin dhe gjdo shpiu i ke thonë që kema gjë. Ajo, Dajana, duhet të të bëj njëri se je arsyja e shumë zënkave dhe pse je shërbet një drue meriton. Sot nuk kam halës, është fund javë të e bëj pushim. E përshëndesim fort, kalojmë në mesajet e radhës, nuk e di, janë disa mesajet që mi janë drejtuar vetë mua, po zotë sa hard janë. Tipit? Jemi vërë, pra, moto e ajo nështë work hard, play harder, apo jo gjabafti zemra. Okej. Kalojmë tek mesazhi i radhës.
Jemi në Zvicër, Zoga thot, të lutem hap një letër për Besin, kur do e pranoj ai që ka ndjenja për Dajanën? Come on, baby. Nuk ka ndjenja, zemër. Ne jemi kolege, miq pune. E bo si klori me Elvana. Zogu buri Dajanës, Besi buri Dajanës, nuk është e vërtet, zemër. Po pra, se janë shumë unë se kuptoj, herë, pse? Nuk e di pse ka dalë ky namë, është e vërtet, në fakt si thonë se më mirë syri se sa nami, por ne nuk na e nim zemër, sepse jam një bad bitch, e kujt po i hanë. Jo, vërtet, do me thëmë për te shakave tani, vërtet, kush është i zgjuar e kupton shumë i marrëdhënien e ne të dyve. Nuk kemi lidhje fare me njëri tjetrin, po fare, si çift flas. Ndërsa si miq kemi shumë lidhje, na bashkoni Dali, Parazi, shumë gjërave tjera dhe shkojmë shumë. Pra, le të lutem. Po, sinqerisht, me gjithë respektin. Mirë. Kalojmë tek mesazhi i radhës, sepse unë dhe unë të kam gatshmuar. Sa të bukur të bën dielli o Zog. Pra, çuna për kujdesin, xhabafti, lenti, vini, faleminderit shumë. Gjithë nxim ti të zbar. Ktheu kthej thot ky xhabafti. He çakatunari keqi e vdesh. Ka me marrë tokat, shofim të ashtë edhe në atë i Gjabafti, pa, për kujdeset shumë, falem derit shumë, edhe Denisi janë më të mirë. Thank you, baby. Kalojmë. Haj, Zogu jetë, jam me princesh Kelinan dhe të puthim fort, zjarri jetë a ime sa i bukur je bërë. Morë, falem derit, o Kelin zemër, falem derit shpirti. Mos është kjo një, apo së është kjo më shia i nësë, ju drejtua. Ina nga fjeri të pyet mi, ty gote. A, nuk e njofë, qyqa, jo, nuk e njofë. Jam fanca zemër, fanca everywhere. Jo, mi ishte Sergi a i. A, o jeta, ime. Ku i rushi, ime. Për shëndetje për të gjithë fancat e mi, gjithë ato që më duan dhe i dua, jeni më të mirë, ato që më qerasin, falem derit shumë, nga zemëra. Dhe kush do pra, letej me të jetë pjesë e jetës së Zogut, letë paraqitet aty ku ndodhet Zogu tani për një kafe, një brioch të nxehtë, një mix frutash të shtrydhur, ai nuk u ta hoqsha, o vdekshall, janë sa të huaj, your coffee 9 o'clock, yes, I'm here baby, wait me. Zemër pa mëftojnë për kafe ca fanca. Dhe si e kemi këtë gerin, mirë. Kaloj, mirë mëgjes o jullë, pse i ka që mirë dhe janës, kemi fatnet mirat, si do jetë kjo muaj për ne, ina nga fjeri, jo më jam e shumë fatë. Pa fatë, ishim në jetë dy udhëtar, nuk e gjetëm yllin polar, nuk e gjetëm kepin e shpresës, ty të duket vetja pa fatë, zemër, di gjo me vëmëndje kongën. E Nora i strefit, mos u mërzit, zemër, ke nevoj për të ndryshuar një partner, je mërzitur ma të vjetri, nuk të knaqë më në asë një loj drejtimi, come on, lërë, shif një pik tjetër. Mirë, kalojmë, falemderit për komplimentet, nuk lexojnë komplimentet për mua. Të për mua. Only for me, yes baby, follow me her me snikaj. Nuk ka letra Zogu sot e rionat përqafojmë o zemër. A e shimë gjithë ka letra Zogu? Po ju e dini që të premë të e vese jeni dhe besnik të emisionit. Kemi shumë mesajëm, kam pa fund me vërte. Po ideja është që shumë i ca është më hap një letër. Dhe prandaj po përpishëm të selektoj. Mirë, si do shkoj dita sot, këngën e Beratit. Mirë, këndoj që këngën e Beratit i bim shkurt këngën e 3-3-2. Si vajzat e Beratit nga kala janë mandalen, deshat e ura e goricës, s'ka më të bukur se ky ven. Dhe nga Berati për Olën, Ollën, falemderit për komplimentit. Olla, shkojmë në Tropoj, bëj një këngë nga Tropoja. Do të shkojmë me një herë. Falëgjore që këno, ose të gjithja. Ku jerit moj lullja me pisha, ani në Tropoj, te sali berisha. I gjatësi, mirë njohje, respekt për ishku e ministrin, më fisë, lutem dhe për ullem, para zotit, sali berisha, lutem dhe për ullem, ta shi në këto mome. Oj, pra, respekt mirë njoje për Zotin Sali Berisha, lutem dhe për ule më amina. Bismillah, Rahman, Rahim. O, se më dhim të në kodës ka të Dajanë. Pra, pra, Berish, Berish, shikoje fansin tëndë,
ai të do, bëj diçka. U lutta dhe u polula zemar. Ishte djen dark të shi. Dhe jetë gjatësi, shkëlzen dhe Armina me Vlanit. Amina. Po, shkëlzeni e ka Berisha, nuk e ka këthyre, akoma shkëlzen me Vlanit. A, po, Armina me Vlanit. A su se kapa për zotë. Ka gjë, kur se kap ti e kap unë në reciproke gjëra. Dhe gjë, Zoga, jemi në Greqi, ta lexojmë, more. Po shkoj në Greqi, pati, në Thesaloniki. E, mirë. Ti edhe me emër grek, Pavlo. Harkiviki. E, pra, ja, këshu emër është vjetë. Jam me në shteci greke, në faqë, është e vërtet. Unë jam me pashaport greke, është e vërtet. Dukesh, në ca momente dukesh. Pa. Përshëndetje jam Kozeta, ju ndjekim për ditë dhe e pim kafen me ju, jeni shumë të mirë, Zogu është një shtuaj të hap një letër për Thanasin, të fitoj loton, dhe a do t'i mbushet portofoli me lek, tani letër në kafen. Portofoli jot do mbushet plot me euro, me pound, këshu që zemër, mashallah, për ty ka hyrë mua i mbarë, ma tregon djeli në fakt, flas dhe bashkë bisedoj me të, i qofë shafalt ma dhe tjelë, pra, pritet një muaj dhe një fundjavë e mbarë për ty. Po? O da janë, mësi ke pasur që prindri terrorist, sepse kanë bërë një bombë të vërte. Po, babin e kamë e ka të tesë. Ai, dhe zemëra! Flak shpirta, flak! Mirë, kalojmë... Po, falemderit, Miljami nga Kuksit, qa letre të të hapi, më zemër, se nuk kemi halë, kemi të zidhërë, po naj, po, mirë, po... Se e ndje këti atëse? Mosë ndiq, vla. Kalojmë. Mirë më gjese, osa në knaj që t'jeni për mua yjet e ekranit një këng nga Shkodra, tani për Shkodranët, thë. Ata klozogu. Filoj tani loja. Po, ashtë do në të. Hajde, Shkodra. Mu lebora, mi lebora. Ka shku menja me ufe juve, na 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 na. E me marë një ullëqina, ka man ullëqina kun... Nake në sma do në na, nëse më ka zën izi u marë. Po shre e drove i gjinin të është i pa lidhje. A manur qina ku në sma do në na, nëse më ka zën izi u marë. Pra, kote nuk kanë thënë, me ke Shkodran, tana i banë. Mi më gjesit e janë të uroj fundjavë të mbari e mrekulueshme na e knajsh nadë, na e knajsh më njësin, të përshëndes nga Shkodra dhe mi thua i Zogut, je shumë kalamat, do të qeras një kafe. Hajde këtu e presmet kaci, tashi, se kam pak pushim, për skuzeme. Dë gjo, të gjithë, pra, ja të ta bëj zemra reklamën, a do reklamë ti. E di qa du zemë, makjato që më shftot, një mix frutash, një i pa gaz. Kush do të më qerasi, deri në 10 pa qeret, jam të 15 kaqe. Po budalaqe jetimi, po brioshin. Ua, harova sa e trash. Pra, kush do të më qerasi, bujru më gjeni këtu të kjo kafe shtrejnët. A do të bëju se shef ti haron edhe ingredientët që duhet për më gjeni. Sa e trash pas kam qënë. Shumë e trash, ja. E trash, ja. Pra, për të gjithë ata që kanë kohën e lirë dhe nuk kanë me qëfar të vrasin atë, të paraqiten aty ku ndodhe heroi ynë kombëtar që i përullet ish kryeministrit Berisha dhe sidomos shkëlzen me Vlanit, me mëngjes të thjesht, a i nuk kërkon asgjë që gjepi juve nuk u amban. Për shëmbull, një makjato me që më shftot, një uj pa gaz e do qelqi, sepse është një ri i luksit. Do të trejë kosishtë të mësarohë. Në kopo qa e telefoni këtu, 650, jo shumë. Dhe, gjithashtu, një brioch për një ri unë Evo Bek që zbriti nga konviktet dhe një lëng të shtrydhur. Pra, të gjitha këto se ri. Hëmi! Dë gjithë maj fanca që duan të më takojnë për të bërë një foto se që radisht. Ti e taman që do pishtë sanduicë. A? Jo, pasi që. Jo, du një brioch, një mix frutash, makjato që më shftot, nuk shkon shumë shtrejnë dhe një pagas, këtë dua. Pa i titit të ditë qofi ty. Jo, zot. Po t'api me mu pre? A, ta ndaj me ty me dy pipza, kafe. Jo, qyqa, ta shëqëroj me mu, o djali, jam shumë i shtrejnë të zemë. O djali. O djali. O shpirti, o rushi. A, more. O zemë, jam shumë i shtrejnë dhe jam shumë hard, o baby. Oh, numri me 4-5-a, unë i kam të mijat dhe jam shumë krenare t'i ekspozoj, por jo ja ke futur kod, t'asiguroj. Shkojmë.
Ose, mim. Ka një pyetje, numri 681 për ty. Zogu do donte të binte nga mali dhe të vritesha, apo të hante karrota dhe të riteshe? Të haja karrota dhe të riteshe. Opcion tjetër s'ka, zgjedh opcionin C. Do t'i haja. Do t'i hante. Gjitha ka... Krop... Sile... Au... Pras... Kjo është shumë, kjo është imi të të numër një. Sa e duaj. Se kuptoj si ta lejon ajo buza ta bësh të veprim. O zogu, të lutem, bëj edhe një herë ti je tani duke ngrënë një karrocë. Si ta gjej një karrocë. Ka pa shumë kukulla. Të dua. I love you more baby. Wait, please. Po i thash të dua jo dhe gjithë. One macchiato, që më shftot. I'm coming 9 o'clock, I'm here. Thank you baby. And wake up every morning. And tell yourself, I can do this. I can do this. Si, papar. Kusht i pësoj këto, more, kusht i pësoj. Mira. Një minutë, thot. Së zhvesh, prit, së në zef të shi. O zog, kam një thesar të fshehur, thot, po nuk e gjej dot, po ma gjete ke 10% të thesarit se ti e psikopat me kartel dhe astrolog. Një sekund, një sekund. O zog, kaloj që këflokët mrapa se të janë prishtu të beli, i ke pa keq. Të zhvesha pa zemër. Jo, këtu të beli mrapa të kanë, të janë hapi që keq. Ka raj që keq, edhe këtu mbrapa, këtu të shpatla. E, po ka rënë, mi zemër. Kjo cilësia, këtu e flokëve të fundit nuk ishte shumë e mirë. Jemi në Amerikë, jemi në Amerikë, thot good morning, ju përshëndes shumë për këtë emision të shkëlqyer, është e pabesueshme reagimi i gabuar i atyre analizve kundër ndërkombëtarëve të nderuar. Ajo, si thonë ata, është rruga e vetme drejt perëndimit, me gjithë respektin që kam për shqiptarët që jetojnë në Shqipëri, dua t'ju them e vetmja mënyrë për të shkuar drejt perëndimit është të dëgjoni ndërkombëtarët. Ikmore. Ndërsa unë mendoj që e vetmja mënyrë për të ndjekur ti ditë e re është na largosh nga politika, please. Lutem. Larg politikës, larg sherrit, larg gramozruçit. Largë këtire pushtetarve. Po mos më ne pra për veqë më në gjurë. Rëfë qiljeta, s'ka si zogu. Bravo Gugi. Si si? Bravo kush? Luli? Gugi, Gugi. O zot fale. Faleminderit për komplimentet, numri 681, shkojmë. O ju e pyete zogu na do ngel shtatë zanë këtë vit. Po. Si ju kam shkuar të njërë, po Elbasani sot e do përgjigjen pa letra. Do ngelesh që me pikën e parë, zemra, se ti e shumë pjellore. Shijoje deri në pikën e fundit pastaj. Ti e shumë pjellore, zemër. Ti e vërtet shumë, se do thosha e fjalë tjetër, po s'po e them, se shpak më gjesë, zemër. Faleminderit, Beati. Dhe ma shkullin vejshin pas taj, tërë. Shri që unë poj e vitaj, come on, baby. Këngë për Dibrën ka se zbën. Po. Se unë Dibrën e duaj shumë. Hajle, dinë pasha, o, po, i vjen, o, rati. Sa keshë këtë në, po, ju me ka ishë pauza. I gjësë valo, ku janë këto malet e di. I gjësë valo, ku janë këto malet e di. Në vizet të përmëtare të lavazla. Kush të gjoricës, hajdë morë ke, kalla, aja. Hajre din pashën, që ka gjithë me la, aja. Hajre din pashën, e ka gjithë me la, aja. A, për di për në këmë të tre. Hajde pra një muaj të mbarë të gjithëve, gëzuar, gëzuar. Po huri pra në i leku, dhe mi. Tironë si! Duke tironë si! Dekë shaun për të... Oke! O tironë, o tironë, ti për neje je kampion! Po, kalor me atë. O zoka, mund të ati nga je se je nga të gjithë shtetet dhe qytetet e botës me të gjithë shkollat dhe mund që mësia ke dalë se unë me zi barova një shkollë. Zogu që ta sëqarojmë. Dhe ti sëqarojmë të gjithë originat tona, sot e për gjithmonë. Jam nga skrapari e dashur. O zogu, është njëri që pas ka vënë bast me një shok që kam bërë unë gjokë si në operacion. Uo, që jam korena, së është e vërdet. Po, sa lik fiton? Po, ta vërdet. Sa lik fiton Dajana këtë rast? Ajë të ta fuz një qikë, ta po e kam bërë të marë për qindje. Prije me bast me 100 euro, Dajana prije. Para se të shkojmë tek gjërat e bëra, do me thënë. Zogu është me mamin nga Lushnja, ndërsa babin me origjin korçare të lindur në Gjirokastër, por Zogu ka lindur në Tiranë dhe prindrit i kanë ardhur shumë herët, janë rritur praktikisht këtu. Po, po, po. Kuptove? Po, Zogu është nga kjo origjin. Besi është Tironës nga babi, Tepelenc nga mami. Po jo, mami ka lindë Tiranë. Po, mi pra e dim gjithë, po. Por, gjyshit e mi, Tepelenc, po.
Unë jam aq shoqja ime stilistë e Linda që ke të pelen. Para na bën nomën. Dëta Hongshan. Dërsa. Çeni, hajde këtu. Hajde çeni. Dërsa. O zogu një sekond mos e kam Rojana. Hajde këtu, come on, hajde. Çeni shoh çuditshëm. Hajde, hajde këtu. Come on, apo. Hajde. Hajde këtu. Theu se ku kthesh, ja pa të zogu asgjë shohim. Drejt vjen. Në shkollë? Në shkollë. Hajde pak një minutë. Si shkon në shkollë me qenin? Po pra. Qeni shko ka në shkollë diçka një kurs thot. Si jeni zonj? Mirë. Përshëndetje. Përshëndetje. Çu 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 po më lepi, çu na goca. Kujdese. Është goc. Është 5 muaj. Është 5 muaj. Shni që po të lëpin goca. Dajana shko ka në shkollë thot zonja. Është uaj zonja. Aty afer, të rrugë fortuzi një qikë e futër. Juve jeni e uajt? Po, po, normal. Foli pak anglisht, wake up every morning, tua. My motto is, wake up, qyqa po më lëpi, ej! My motto is, wake up every morning and tell yourself, I can do this. Si me ndonë për këtë shpreje? Ja, po, po si, po si. Po, shumë bukur do të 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 I'm from America. America. My name is Hermes. I'm TV presenter and dancer famous in Orange. Okay. All know me. And my nickname is the bird. The bird. The bird. Okay. Bird. Great. Nice to meet you. Thank you for being part of our program Ditere Orange News. Thank you. Bye bye. Bye. See you door. Ciao, bebushe. Baj, bibi, ta hongë shazimrë. Pra, një zonë nga Amerika ku qenushja vetë kishtë ndjekur një shkollë në Amerikë. Shumë bukur, bravo, më pëlqen shumë. Po kushta ma kam 100 vjetë Shqipërita. Më pëlqen shumë kur i lejnë fëmijët këshu edhe... Më ka lëpi këtë qeni. Prindrit këshu edhe kujtë e të pëlqen, të shku e vepër. O, Dajan, më zemar. Më lëpinte. Gjitë një aromë. Shne, shne. Ajo ishte gocmi. A, goci ishte? Emi. Dalë. Ske që do. Po, goci, e këtë su varë ka i gjo. Jemi në Milano. Ju përshëndes të dyve, Besa dhe Dajana nga Milano. Po zogu, a do një gjoshmi? Shkojmë, vazhdojmë e një herë. Pse qeshemi? Pse qeshemi? I thash njëri, Tironci e po, tha Tironci 2002-shit. Jemi në Milano. Dhe pas pak jemi në Belgjik. Thot ju përshëndes të dyve, Besi dhe Dajana nga Milano, veçanërisht zogu është njësh. Vallaj, Milano këshim marrë me kënaqësi. Pse më? Çfarë do bësh Milano? Bileta fare. Biletën zemra. Shkojmë. Jemi në Belgjik. Përshëndetje i thuaj zogut. Mi jep 5 numra nga 1 deri te 50 dhe 2 yje nga 1 deri te 12. Ju përshëndes. Po vogaj çik bas ky miku. Hama. Thank you. And dhe gjokë të ti miku që ma do të njërë, unë du vepra zemër, nuk kam nevoj për fjallë. Fjallë ti merera, karafili ti vjenera. O, bo, bo. Mirë, atërë, Dajana, mirë, kanë vënë bastë nëse unë kam bërë operacionet, edhe po ju shpjegoj që jam e tëra bio përveç flogve, që 90% e vajzave që shini në ekran janë me paruke. Dhe me extensions. Dhe jo se nuk kemi flog, por për të ruajtur flokun tonë mos të digjet. Kështu që dhe ato emrat e mdhenjë të ekranit që mendoni se i kanë flokët e tyre bion të vetat, jo i kanë paruke, dhe kaqë. Gjitha pasa i kam të mjatë vërtet... Këmë ti se mërzitësh? Letësisht e vërtetuash, më mërzitën kumë tërë se nuk shuem asë për në i gjësë. Shife zogën, shife, na. Jemi në Gjermani, mi më nxeresuaj zogut një kën nga Gjiro Kastra. Po, po, po. Elidoni dhe 100. Edhe 100, gëzuar dhe 100 të gjithë dhe ato që ka... Ore, asë këngë s'ka gjiro kastritët, të bla? Si? Asë këngë nuk ka gjiro kastritët. Ua, jo më kanë këngë gjiro kastritët. Gëzuar për shumë vjetë, qoftë një mujë në barë, nuk di, nuk di kë. Êshtë out. Jo, këtë se ledzojme. Nuk e ledzojme do të, nuk e di. Falemderit shumë për komplimentet sinqerisht. Mua, falemderit. Edhe Kristina nga me Malia i dhe të gjithë, Besiana, falemderit shumë, shumë, shumë. Kalojmë. Jemi në Itali, mirë se vini. O, kush po nga shkruan? Po nga shkruan ish deputeti Eduard Ndoca nga Milano, mirë se të vini, thot ju mirë pres. O, do të vini pa tjetë, na i pri biletat dhe erdhën pla. Po, tre biletat direkt, pra atëhere, kur dush, jo nese se këtë fundjavë jam jashtë nese dhe iki. Javës si vjen kur dush jam i lirë për vete. Je lirë, je lirë, je lirë. Jo, zemra javës që vjen jam në një vënd tjetër. Jam shumë i lirë, jam. Të gjdo kundjave kam të lirë. Po, Eduardi, falemderit, u shtofshin njerëzit gentil si ty. Mirë, zoga,
Një parashikim se la shumë mesazhe se shumica janë komplimente. Okay. Ja. Ose janë që më shiko pak si do më shkoj kjo dhe kjo që ne nuk e kemi dot. Shiko, si do shkoj muaj mars nga fora. Ai zotria pyet e një. Shenja. Çfarë mendon thuaj për at iku more? Iku, iku. Çfarë mendon për shprehjen time I wake up every morning and tell to yourself. Thuaj, thuaj këtyre. Mirëmëngjes, si jeni? Një muaj të mbar. Çfarë mendoni për shpejt? Wake up every morning and tell yourself, I can do this. Nuk di të ashtu anglisht. Nuk di një anglisht. Para italiana, po. Tu Tiran. Tu janë italisht. Tu janë italisht. A me origin. Pse kanë gjele shpreja? Me kënë Shkodran tana i banë. Pa janë dhe se shka Shkodran. I banë tana janë... Si qërë që dashën... Thonë që ju Shkodranët jeni dhe shumë të mirë në krevatës e vërë. Ua, o zogu! Ne kena pak në nënëncë nga Italia, për me. A, janë që të një Italinë këta. Ne më kanë stu nga bota jashtë. Pra, është e vërtet. Okej. Ido, dy djemi kam në Itali, në Trevizo, par dje kam arë, në me të një mujë në Itali. Bravo. Aha. Në prena të biletë, në? Nuk kemi lek në fukare një bajim. Aha, le gjiu im, nes kemi lek në shqiptarët. A e ta unë shatime. Duke juruar pra disponim dhe arktim sa më të mirë të gjithve. O zog, një sekund pra, ti të hënën du të bësh një super horoskop. E Kosovës dhe Macedonis, o sa shumë për më ndalojnë. Zog, ti të hënën kjo horoskopin e muajit. Shenja më e favorizuar është gaforria. Më me fatë, për gjithë muaj mars është gaforria. Dhe jemi ne gaforet. Sidomos ne gaforet quna, Dajana. E të dhe se ka. Janë shumë të favorizuar ne gaforet me shku. Jemi vërtet on the top. Pak nga italiani, jo këshu i këshin dzirë. Pra në muaj mars, në muaj mars gaforia e kam mirë. Jemi on the top. Po me sigurin nga qarë muajt e vetë, hynë të ngrofet situata. Zakonisht ku ngrofet situata vërtet... Faleminderit shumë, shumë faleminderit jemi jo në Kanada o në Amerikë. Faleminderit numri 485 për komplimentet. Një dy do me thëmë. O, Zoga, po Zoga, një parashikim për mua shumë shpejt, lutam. Një parashikim për ty, ti kërën mirë, mi zemë, kus po shëtit, kus po ha, kus po pi, edhe një dy lekë ke filluar ti kursesh, një pjesë të mirë të rogës për lakë. Ja, se shkoja shpejt. Unë kam fillu me kursy. A? Po talësht ti, va. Unë kam fillu me kursy. Digja këtu. Ja, fëtë e ka. Ka digjua të mua pritin të atë me punën e asaj që... Pritë një dhuratë shumë të madhe, zemër. E, pritë një dhuratë, nuk e di shofë një ndrim të ndesë. A ndrim shpije, a ndrim makine, nuk e di po të dali për hajër në kjo pjesë. E marrë vesh. Ti do gëzohesh e kashu. Ti do rish aty, do lidhesh dhe me të fëtuarit. Do ndrosh makinimi? Do ndrosh makinë normal që do ndrosh makinimi. Kur do ndrosh? E di unë. Jo, e kam vërtet që dhe... Droje! Në qenë se nuk të shkona jo që ke. Pa tjetër. Nuk më shkon fajë e të ketë. Kush është i ftuar për sot, zemër? Sot është i ftuar... Jemi të teatrit kukullave dhe do tjetë Nelson Mula i ftuar i ditës për sot. Pa tjetër. Unë do tjenë do të lidhe me të ftuarin, do të qifemi sërish të dashëmiq me të ftuarin... Ti mund të futesh në teatri, sa ty ke pes hapa. A? Ti mund futesh në teatri. Dhe digjo, dhe mbylle me një këngë tironcet, lutem. Hajde, shpejt. Jam tironc, tironc, i vjetër, dhe në lidin, babadin, si Dajana, si Zogu, nuk gjithë tjetër, du dashni dhe veqa heng. Po pëse s'knove të shkallë të tujonit për Zogu? Kuka si Tirona, kuka si Tirona, kuka si Tirona, lale, kuka si Tirona. Kuka si Tirona. Kuka si Tirona.